jetë mija po kaloj, smërzit e ma spa, jetë bukur kem kalu, zithmon jam tu i këndu. Jetë e mija po kaloj, smërzit e ma spa, jetë bukur kem kalu, zithmon jam tu i këndu. Hala jam i përbashmi dhe hala unë këndoj, gjithmon shok të mi do t'i disponoj. Hala jam i përbashmi dhe hala unë këndoj, gjithmon shok të mi do t'i disponoj. Kam dashur kangën, jetën dhe rini, o për juve po këndoj, për juve o shokte mi. E kam dashur kangën, jetën dhe rini, o për juve po këndoj, për juve o shokte mi. Hala jam i përbashmi dhe hala unë këndoj, gjithmon shok të mi do t'i disponoj. Hala jam i përbashmi dhe hala unë këndoj, gjithmon shok të mi do t'i disponoj. Këndoj, gjithmon shok të mi do t'i disponoj. Hala jam i përbashmi dhe hala unë këndoj, gjithmon shok të mi do t'i disponoj. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët edhe në këtë fjalë emisionin e juaj dhe tonin Kosovë Show në emër të atyre që e ndihmojnë këtë emision. Thima Construction, kompania më e madhe në Republikën e Kosovës për ndërtimet e larta në Prishtinë, Soarek, Prizren dhe në Mbar Kosovën, si dhe pronarja e klubit të futbollit Ballkani, një kompani gjigante e Republikës së Kosovës me qindra, qindra, qindra të punësuar në këtë kompani, ata që kanë nevojë për banesë në shumë vende të Kosovës. Thima Construction është zgjidhja më ideale për ju që të pajiseni me një banesë. Tre plak, Golden Eagle, kompani e madhe vendit tonë, mos themi më e madhja, në Soharek gjithashtu. Energji 100%, nga çdo shitje e Golden Eagle, ndahet një fondacion i caktuar për njerëzit që kanë nevojë anën bon shqiptarisë, po Golden Eagle është lider i pijeve të prodhuara në Republikën e Kosovës, pija me shitur në botë që mban vullen made in Kosova. Faleminderit Golden Eagle që jemi në gjithashtu edhe pija pashëqer Relax, normalisht e prodhuar nga Frutex, po e njëta kompani që prodhon edhe Golden Eagle-in. X-Fort në doganën e Kaçanikut, një kompani gjigante që prodhon izoluës për shtëpitë juaja. Çdo shtëpi tani në prag dimnit duhet të izolohet me
X-Force që më sta ndjej dhimrin. Lagjet më të mira për momentin e Kosovë ndodhen në Arton, Allegër 12. Ata që s'kan blerë shtëpi, shkoni më shpejt sepse shtëpit veç po shiten dhe Allegro 12 po bëhet çdo ditë e më e bukur. E njohu tani më në Kosovë si lagja e njerëzve publik sepse shumica njerëz publik kanë zgjedhur që ta kenë nga një shtëpi në Allegro 12 pra në Arton. E kemi Italtermi në kompanie madhe në Kosovë që është në Prizren dhe në Soharek që ka një brend të njohur italian, Ferrolin, që ta shpërdimin në ngro shpirtin. Pra, ata që ka nevojë për nxemje, Ferroli ja u zgjidhë këtë problem. Zeri Metali në kompanie madhe që dërgon material të punuar pra për hekurit në tërë Evropën sepse garanton për cilësit që e i dërgon, pra për cilësit në punën e tyre. Kompania madhe në Kosovë që ndodhet në Prishtinë dhe në Fush Kosovë Arditi Group, me banesa në vendet me të mira të kryeqendrës son, Rrokaqej me lartë në Prishtinë po ndërdohet nga kompania njohur Arditi Group. Runa, ata që kanë nevojë për makina, rent Runa ja zgjidhet këtë problem. Ju që vini me diasporës, ju duhet makina, rent Runa është e gatshme t'ju pajis me një betur, çfarë t'ja vdon juve, qefi. Faleminderit kredit partnerëve tonë që janë me ne dhe vazhdojnë të jenë me ne. Faleminderit publikut tonë që është me ne vazhdimisht, stafi ynë që e bën këtë emision. E kemi një mysafir fillimisht personte shumë special. Kur thamë shumë special, ka arsye me thonë sepse na vjen nga vendi mas Kosovës më i bukur në botë, Zvicra, pra ona rock. Ona, mi se ke janë në Kosovë, është Zvicrone, unë për plasë Shqipë, po besoj që kena më mundu me e borë për këthimin. Dhe Abnora, që normalisht është mike e ngusht e onës, që ka orë bashkë sonte dhe normalisht ka më nëndimu me përkëthy prej gjuhës Shqipe në frëngjisht. Pijet ona e paska gati, ndërë sa Arbnorës, pja Shërbej. Kalim delit. Ona, apo të pëlqenë Kosova? Apo të pëlqenë Kosova? E s'këru Kosovu të ple. Buku. Bukur, a? Shumë, thëtë. A, shumë, okej. Për ndryshe, publikët ashur, ona është deputetën në kantonin e Zhenevës, një deputete shumë e zeshme për të drejtat dhe avancimin e shqiptarëve në Zhenevë. I thuja që na përfalendrojmë në emër të krejt atyre njerëzve që janë në Zhenevë për përkrahjen që ke bërë për atë komunitet të bukur shqiptarë që është në Zhenevë. Alors, il te remercie au nom de la communauté albanaise qui se trouve à Genève pour toute ton aide et ton soutien que tu apportes quotidiennement à ces gens. Faleminderit. Vetë që ka qa, faleminderit, s'ka qa. Gëzuar, hajda unë mirë se ke ardhë. Gëzuar. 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 Të gona pak, kush është ona rok e lidhur jashtëzakonisht shumë me shqiptarët edhe pse? Est-ce que tu pourrais expliquer qui est Ana Rock extraordinairement liée à la communauté albanaise et les raisons, pourquoi? D'abord, c'est des très belles rencontres que j'ai faites. J'ai gagné deux sœurs de cœur, ça c'est la première des choses. Et des rencontres formidables au sein de la communauté qui m'ont adoptée sans condition et qui ont su m'intégrer dans leur milieu, dans leurs coutumes. Et j'ai beaucoup appris en fait d'où venaient les Kosovars de Genève et les Albanais au sens large. Et pour moi, ça a été une grande expérience. Et au niveau des valeurs, c'est quelque chose que je partage par mon origine espagnole, où on a beaucoup de points communs. Qu'est-ce qu'on a fait, Anna? Nëse i komojt me në gjitha elementet, po shpresoj. Atëherë thët që fillimisht është një knatësi shumë e madhe që ka taku njerës të shqiptarë, të mrekulueshëm, me vlerat që lati ndonë kjo. Ndër tjerat i theksën që i ka fitu dy motrat zemrës, e ka fjallën për motrën time dhe për mu. Thët se ka taku njerës vërtit me vlera tjerë zakonshme, me veti, të cilat kësa i përqejnë njërë zakonisht shumë, edhe është komuniteti shqiptar anasjeltes që ka pranu onën sikur me qenë shqiptare në mesin e tyre. Mirë, ona, ju jeni dhe femën që bani biznes dhe meri me politikë. Se ti jenë politikë për shumë? Ka të ka botë ty me qenë në Zvicër një zoj me priardje spanjole
për më kryesin politikë dhe me qenë deputete në kantonin e Gjenevës. Madame Rock, vous êtes une femme active dans les affaires, vous êtes entrepreneuse et en même temps vous faites de la politique. Quel a été l'élément, le moteur qui vous a incité à faire de la politique, étant précisé que vous avez des origines espagnoles? C'est parti d'une anecdote. En tant que citoyenne, j'ai fait une pétition et quand j'ai dû défendre ma pétition auprès des politiques, je me suis rendu compte que si je voulais changer des choses dans la vie de tous les jours, c'est de l'autre côté qu'il fallait que je me place. Donc ce qui m'a poussée à faire de la politique, c'est pour faire améliorer la qualité de vie des habitants de Genève. Et c'est d'abord mon moteur, c'est le bien de toute la communauté qui habite notre canton. Sot është një lloj anekdote, fillimisht si qytetare, e ka bën një peticion për me arrit një rezultat dhe kër është dosht me mbështet, me prezentu peticionin e saj, para politikanve, para institucioneve, e ka konstatu që nëse dëshiron me bën ndryshime për popullin, duhet me qenë në tjetër non, dhe me thonë duhet me qenë kraht politikanve. Edhe është mirëqenja e popullit dhe gjithë banorëve të Gjenevës, i cili është motori që e stimulon edhe jep vullnet për me qenë politikone. Si e vlerëson politika zvistrane atë komunitet shqiptar që ti donat shumë? Ku kemi vënë në Zvicër si komunitet? Quelle est l'évaluation de la communauté albanaise par les politiciens suisses? Alors il y a bien évidemment plusieurs tendances, comme dans beaucoup de pays, on va de la droite à la gauche des partis politiques et chaque tendance voit la communauté albanaise d'un bon œil ou d'un œil un peu plus critique. Beaucoup ont critiqué la communauté quand elle est arrivée en masse après la guerre, où évidemment on avait énormément d'Albanais du Kosovo qui sont arrivés, avec évidemment leur traumatisme suite à la guerre et qui a un peu de peine à s'introduire dans la vie suisse. Mais je pense que c'est une communauté qui s'est très très vite intégrée et qui aujourd'hui fait partie à part entière des habitants de notre ville en tant que députée genevoise, mais aussi en tant que pays en Suisse. Hmm. C'est dur, je suis désolée. Vraiment. Ton kërkam falje shoqja që po mund fjali me pa fol. Po janë mësu këta, kanë deformim personal, mësu në personza. Janë mësu me majtë këtë rol edhe është edhe pjesa e punës tonës. Atëherë, thot, fillimisht, partitë politike ndohen nga e djathta deri te e majta. Varësisht nga fakti se është e majtë ose e djathtë, dhe me thonë e ka një përkraje ose një pikpamjet komunitetit të huj, jo vetëm shqiptar, për në përgjësit komuniteteve të huja, që është pak a shumë dashamers ose ju. Ona, më falë, a i takon partive të majta, a djatha në Zvicër? Djatha. Djatha. Si ka mundësi kjo me që një partije djatha dhe me dosh ka shumë një komunitet tjetër? Më korrigjon, më thotë që është në qendër, ju në djatha. A, dhe me thonë, e djatha ka qendra, ose qendra e djatha janë, po më doket. Une élite de droite. Alors, les gens disent de moi que j'ai la poche, le porte-monnaie à droite, mais le cœur à gauche. Ce qui me correspond dans mon parti, puisqu'on est de gauche et de droite. Je pense que nous sommes beaucoup. Les gens disent que nous définissons, c'est une personne qui a le djep en djep et le zemre en notre maïte. Ah, donc tu es le zemre qui a le maïte. Tu es dans notre huit, c'est comme une tête. E huj me origjinë. Edhe kështu në fakt definohet edhe partia cilës i përket. E kjo është, a lash një përkthim në gjysë nëse nuk gaboj? Po, dhe me thonë, përsa i përket komunitetit shqiptar, thëtë se kur ka ardhë mas luftës, ka ardhë me traumat e veta, me hollët e veta, edhe nuk ka qenë integrimi në shta fillimisht shumë i shpejtë. Por me përpjekje, me punë, nëse e krahasën me komunitetet tjera të huja, thëtë që sëtë mundemi me thonë që është komunitet jashtë zakonisht i integru mirë, edhe që e gëzën një reputacion të mirë në Zvicër. Me shumë me vejës këpovin, me kjerët bashkë trajta,
Zvicrës janë, domethënë si komunitet, po edhe ai në të mirë si diaspora. A e pyetë, a është diaspora jonë e mirë ose është më mirë në botë? Na mendojmë çipo. Est-ce que notre diaspora est la meilleure au monde? Est-ce que c'est une bonne diaspora? C'est une excellente diaspora. Është një diaspora e shkëlqyeshme. Na vazhdon ramen këtu, më thonë është më mirë në botë sepse është jonë edhe neve ata jo që na mojnë shpirtin, por kena janë në shpirt vetë dhe kemi një pozicion të mirë gjatë një viti, sidomos gjatë verës. Il dit que la diaspora albanaise, non seulement elle est chez elle ici, elle est dans sa maison, mais en plus c'est une belle infusion, surtout pendant la période estivale. Ola, me qëka i dalon shqiptarë në Zvicër prej të tjerëve, përshemë, prej Zvicranëve, prej Spanjolëve, prej Portugezëve, prej Italianëve, ku dalojmë nga si shqiptarë, si komunitet? Pourquoi cela et pas les autres? Comment pourrais-tu distinguer la diaspora albanaise de celle portugaise, espagnole, italienne et les autres en général? Alors je pense que c'est une diaspora qui reste toujours très attachée à leur pays, beaucoup plus que peut l'être d'autres communautés. Quand on voit les segundos, beaucoup ne parlent plus la langue du pays ou mal. Ce qui n'est pas le cas chez les Albanais, c'est quelque chose de très, très ancré, les coutumes et le lien avec le pays. C'est des gens qui voyagent peu en dehors du Kosovo, pendant les périodes estivales, il l'a relevé, donc qui restent très, très, très attachés à leur pays. Maintenant, c'est une diaspora qui a immigré il n'y a pas longtemps, malgré qu'il y avait des Kosovars déjà dans les années début 90, bien avant la guerre. Mais je pense que c'est ce qui les distingue le plus. Il y a peut-être la communauté portugaise qui reste encore aussi très attachée à leur pays et qui peut avoir ses points communs. Mais je pense que c'est ce qui les distingue aujourd'hui des Espagnols ou des Italiens. Diaspora shqiptare thë dalohet prej diasporave tjerave shtete, prej faktit se mbetet shumë e lidhën ngosht me vendlindjen. E merr shembullin të gjeneratës dytë ose të tretë, cilët ende edhe nëse kanë shku shumë të vegjël në Zvicër ose janë lindë në Zvicër, e kanë një afërsi edhe një dashni për Kosovën edhe për Shqipërinë ose pavarësisht cilit vend shqiptar është në pyetje, e kanë një afërsi jashtëzakonisht të madhe me vendin om. Edhe kjo vazhdon me gjeneratat, është shumica prej shqiptarëve kryesisht udhtojnë në vend lindje, do me thonë krahasim me diasporat tjera të huja, udhtojnë jashtëzakonisht shumë në Kosovë, në Shqipëri, kurse tjerë tri udhtojnë edhe në vendet të ndryshme të botës. Nëse thot e krahasoj një tjetër vend i cili mbetet i lidhën me vendin om, ja është diaspora portugeze. Në mënyrë pak a shumë të ngjashme, e kanë një lidhje shumë të fort me Portugalin. Ona, pse nuk ka një parti politike shqiptare për shembull në Zvicër që është e fuqishme? Pse s'kemi një parti që në grupacion të ndryshëm politik që mundet me qenë ndoshta vendimtarëse në përkantonet të ndryshme ku jetojnë? Pourquoi la communauté albanaise n'a pas un parti politique albanais qui pourrait participer à la vie politique en Suisse et avoir un pouvoir décisionnel? Alors, c'est un avis personnel. Je ne pense pas qu'un parti de la diaspora soit quelque chose de tranchant, dans le sens où les Suisses aiment justement la partie intégration. Donc on a des Albanais dans tous les partis aujourd'hui ou dans une grande majorité, et je pense que c'est la meilleure des choses que peuvent faire les Albanais qui sont en dehors, hein, que ce soit en Suisse ou ailleurs, c'est vraiment de s'investir, mais dans le sérail déjà existant. Un parti de la diaspora, il n'y aura que la diaspora qui va voter pour eux, ils n'atteindront jamais, il ne faut pas oublier que le quorum c'est 7%, donc c'est énorme, pour rentrer dans un parlement. Ça suffit pas. E thot para prakisht që mendimi që po e shprej është personal. Nuk e mendon që një parti politike e krijuar prej diasporës është diçka e duhur. Është shumë adhuruese e asaj që shqiptarët të integrohen në institucionet ekzistuese,
e cek që aktualisht të gjenë shqiptarët në gjitha partitë politike, do me thonë, të forta që janë aktuale në Zvicër, edhe thot, edhe nëse do krijohoj një parti politike për diasporës, të vetëmin pjesë poplit që do prekte do ishte diaspora. Gjatë që shumë e vështirësi do arrinë të kuorumin prej 7% që është minimal për me mujtë me u bo pjesë e parlamentit e institucioneve. Do me thonë, nuk pas ka nevojë. Falem dhe e thëmë, në kemi qenë politikë, në shqiptarët, e dojna politikën. Na, që ose të mërëmi me politikë, nuk e bojmë gjumin rahat. E dojmë shumë politikën, ekstreme dojmë, e dashurojmë politikën. Le Zërbanem, e nërme mo la politikë, i son amurë dhe la politikë. Si në funë pa dhe la politikë, i në se sentë pa bja. Donk, i dhe kontent të savar ko, on n'a pa besoin de créer un parti pour la diaspora. Bien sûr. Mais j'encourage tous les... peu importe, en fait, la nationalité. L'important, c'est que les citoyens, où qu'ils soient, s'ils ont envie de s'investir dans la vie politique, le fassent, sachant que ça ne fonctionne pas comme ici et que ce n'est pas un travail. Donc on gagne, voilà, on est un petit peu indemnisé, mais ce n'est pas notre source de revenus principale. Donc on ne vit pas de la politique en Suisse. Je ne sais pas si tu peux traduire une politique de milice, enfin on est des miliciens, ouais. Je ne sais pas si tu peux le traduire, mais c'est beaucoup de temps pour pas toujours beaucoup de réussite, parce qu'avoir des majorités et créer des majorités, c'est comme ici, hein, ça se travaille, c'est difficile, mais par contre, voilà, moi j'adore ça, je pense que le bien commun doit être le moteur, et tout le monde n'a pas en fait cet altruisme. Atëherë edhe njëherë e inkurajon gjithë tritë shqiptarë me u kyqë në politikë, me u kyqë në institucione, për me pasë rolin e ty në vendim Mars, e cekë që politikantë në Zvicër nuk e kam punë politikën, nuk janë politikantë karjerës. Atëherë është një shpreje që quhet politician dhe milis, dhe me thonë e bojnë anash aktivitetit profesionalë. Gjdo politikan në Zvicër e ka një formacion edhe një pun prej cilës e fiton jetën. Nga punën e parë e kemi kriminister, minister, president, dhe më thonë nuk e kemi kështu si... Në Zvicër vërtet politikant janë njerës që përkushtohen në politik, gjatë që është edhe rosti i Ana Rokut, e cila në fakt politikën e bën anash angazhimeve caja profesionale, është thëtë shumë përkushtim, edhe dohet shumë vullnet, dohet shumë pun për me arrit me kriju majoritetes, sepse si kur edhe në Kosovë, nuk është let me kriju, me bindë popullin, me kriju një majoritet për një qashtje të caktume. Me morë 5% me hi mas falin guvenzë, në kjera me 5% me 7, nësë me sa mura vesh. 7% në gjemi. Mirë, pëtë anë në thuj, a ka korupcion politikën në Zvicrane? Edhe është të njëftu mërë për Balkonin, që Balkonin lullëzën. Tu peux lui dire qu'il n'y a pas ou peu parce qu'on n'a pas le pouvoir du fait que, que ce n'est pas un travail. Le pouvoir que l'on a en tant que politique n'est pas le pouvoir qu'ont les politiques ici ou dans d'autres pays où c'est vraiment un travail. Nous, on est tout petit et on doit créer des majorités, travailler, mais on ne peut pas déclencher. Alors oui, peut-être dans les exécutifs, mais c'est tellement minime, il y a tellement de... On est toujours même dans un conseil d'État, ils sont 7 et toutes les décisions se prennent à 5, à 7, à plusieurs. Donc ce n'est pas une personne qui peut faire des leviers et puis pouvoir... Donc ça évite ce genre de problématiques. Je ne veux pas dire que ça n'existe pas. Tu as fondé pour que ça aille sport. Ok. Që t'jemi sigur që nuk e harroj. Kryefjallën? Kryefjalla thët që nuk është e sigur që nuk existan korupcioni në institucionet zvitrone. Po, sistemi zvitran është i bom në atë mënyrë që nuk i jep mundësi apo oportunitet njerëzve të korruptohen. Ma detajisht, do me thonë shumica vendimeve, qoftë nivel komunal, qoftë nivel parlamentar, qoftë nivel shtetënor, qoftë nivel kantonal, shumica vendimeve merën në shumicë. E morëm shamblën e këshillit federal, janë 7 këshilltarë federal. Dhe me thonë se cili duhet me mundu me kriju një majoritet prej 4 këshilltarëve federal për me aprovu një projekt, ose një ide. Po është, apo thojmë, në me bo një parti shqiptarë, një mësu që është bëtë këpunë.
Më thonë që mi gjithë këto shtigjet, se mund me pas pëngesta në rrugët. Se bien pour ça qu'il propose de créer un parti albanais afin de vous apprendre à créer... E kena me humor se jemi popull krenar që jemi qëtarë dhe jemi shumë të mirë. Po kena qef pak me shtionën, pak me qesh, me dalë pak pej ati karakteri politikë. Po dashtën, vazhdojmë, falë. Do me thonë, sistemi është i bom në atë mënyrë që me qenë se shumica vendimeve merën me shumicë, e jo prej një personit caktum, është shumë e fështirë për se cilin politikan me bona i vepër në lidhje me korupcion, sepse nuk është i vetëm që e merë vendimin. Edhe atë dohet mi bindë, do me thonë, disa persona tjerë cëllët janë të pajtimit, gjo që e vështirësan fenomenin e korupcionit më zhvillu, po edhe njëherë, që shë thash më fillem, nuk e përjashtan që egzistan. Po, që nuk ka, sigurisht, po edhe nuk kalovi me pasme se pagat të mdoja, pagat mësëtare këtë dikon 8.000 franga në që ose nuk gaboj në Zvicër, me një rritje tash që është bosë rritje, në Kosovë është, do më thonë, një 600 herë ma poshtë taj e pagat dhe, po i shë njëri anë habitet. Il dit que la corruption en même temps n'a pas besoin de se développer en Suisse dans la mesure où, selon ses informations, le salaire moyen en Suisse est d'environ 8000 francs et que donc les gens n'ont pas besoin. Beaucoup de gens qui gagnent 8000 francs, il ne faut pas qu'on laisse dire ça. Il n'y a même pas été méthodone, mais Zonia Nrok, 8000 francs, nous ne connaissons pas ce qui fait 8000 francs à ma chambre Zvitser, mais ça t'aurait pak ma e olt, po si do qoftë betet një jetes e dinitachme. E garantume. Prej shtetit Zvicran, po shtetit, kështu po anë shtetit, duke mos e vjell të garanton, qytetarit ja garanton jetën e vetë. Ona, dalin të një pjesë tjetër e onës. Publiku shqiptar duhet me ditë këtë është një zonë fenomen, sëpse nuk është shqiptare, nuk ka gjak shqiptari, por mesatarisht 8-10 herë e vizitonë Kosovën. Në më thonë është pak për mu habit gjithë kjo lidhje emocionale me një vend që nuk është realisht isaj. Se, ka nga kjo ide, ku të herë ty kjo ide me arë ti, për shamull 8-10 herë me vizitu Kosovën marë një vitit? Il dit qu'il est assez exceptionnel de relever est important que Mme Rock visite jusqu'à 8 à 10 fois par année le Kosovo, ce qui est beaucoup. Alors d'où cette idée et cette envie de visiter le Kosovo aussi souvent? Alors j'ai relevé que j'ai été d'abord adoptée par les Kosovars, donc comme la diaspora, j'aurais pas l'outrecuidance de dire que je fais partie de la diaspora, mais je suis tombée amoureuse et de la communauté et du pays par son accueil. Je retrouve beaucoup de similitudes avec mon pays d'origine, l'Espagne. C'est peut-être pour ça. Mais c'est vrai que j'aime venir ici. J'ai eu la chance, en venant ici, de rencontrer des personnalités importantes et qui, pour moi, véhiculent des valeurs positives, comme Bekim Jachari ou d'autres personnalités. Et c'est vrai que je prends beaucoup de plaisir à venir. Et je ne suis pas venue plus souvent cette année et depuis 2 ans à cause de cette pandémie qui nous ferme les portes des voyages. Mais en dehors de la pandémie, c'est vrai que je viens régulièrement visiter le Kosovo. Fillimisht thot që arsyeja pse vjen shpesh në Kosovë është e ndërlidhur me faktin se është dashuru edhe në komunitetin shqiptar edhe në vendin e Kosovës. Pastaj, kjo është me origjinë spanjolle dhe kur vjen Kosovë gjenë shumë gjajshmëri në stilin e jetës edhe në mikpritjen shqiptare, gjenë edhe në gjajshmëri me Spanjën, vend për cilit janë me prejardhje prind të saj, dhe ka pas fatin e madhë të takoj personalitetet të ndryshme, të rëndësishme, me cilat i qmën, ndër tjera e ci, këdo thekësën zëtëri Bekim Jasharin, i cili i ka bo një pritje tjerë zakonshme edhe për cilin e ka një respekt shumë të madhë zonja ona. Kemi po, onën vazhdimisht shkon të kë varezat në prekaz dhe është të njoftu me shumë thellë me luftën e UQK-s. Më thonë shumë e lidhën me luftën e UQK-s. Prej ku ke emocion të i për UQK-n? Qëka din të i për UQK-n?
Qu'est-ce que j'ai ressenti en allant là-bas ou qu'est-ce que j'ai appris, c'est ça? Oui, il relève le fait que tu es allé là-bas et que d'où cette envie et ce désir de t'intéresser à l'UCK et à... Alors ça va plus loin, c'est vrai que c'est en venant la première fois qu'un ami kosovar m'a amené au Kosovo, il m'a dit tu dois absolument aller à Prekaz, il faut que tu comprennes ce qui s'est passé en fait au Kosovo. Je connaissais très peu l'histoire. J'ai eu la chance en allant visiter Prekaz de rencontrer Bekim qui a su m'expliquer ce qui s'était passé. Et je me suis après intéressée vraiment à l'histoire des Balkans en général, de ce qui s'est passé avant la guerre, après la guerre, ce qui s'est passé pendant la guerre. J'ai eu la chance aussi de rencontrer des personnes qui ont fait la guerre et qui ont su me raconter ce qu'ils avaient vécu. Ça m'a permis de comprendre aussi beaucoup la communauté, la façon de penser, les coutumes, pourquoi certaines réactions ou la manière de vivre de chacun. Tout au long des fois que je suis venue, j'ai réussi à avoir chaque fois un morceau du puzzle en plus qui me permet aujourd'hui, je pense, de bien connaître cette communauté et de l'apprécier. Je pensais que c'était moi qui m'avais dit qu'elle était allée. Atëherë, e cikë që fillimisht është një mik i cili e ka ftu herën e parë me orën Kosovë edhe i ka propozu të shkoj në tek memoriali Adem Jashari në Prekaz sepse e ka pas përshtypjen e sakt si pas me që nëse ona dën me kuptu komunitetin ton duhet me shku absolutisht me vizitu atë vend. Dhe sakrifica. Edhe... Kur ka shku me vizitu Prekazin, është taku me zotin Bekim Jasharin, i cili ja ka spjegu në pikat shkurtra historinë, ngjarjen. Edhe është diçka që e ka emocionu jashtë mase. Pastaj, duke e analizu edhe komunitetin që një edhe faktet e luftës që ka ndodhë, në fakt, e ka ndihmu me kuptu ma mirë komunitetin tonë. Kjartë, ona, ke pa nëjë histori, ose ke ndëgju për nëjë histori të ngjashme në botë që ka ndodhë, si kur në Prekaz ose në Kosovë? Est-ce que tu connais un cas similaire à celui de Prekaz? À la tragédie de Prekaz? Non, aussi personnel, quand je dis personnel, c'est toute une famille. Qui est pratiquement éradiquée, non, je ne connais pas d'histoire comme celle-là. Bien sûr, les histoires de guerre sont toujours, quel que soit l'endroit où ça se passe, terribles. Maintenant, ce qui s'est passé au Kosovo, c'est très très fort parce qu'on s'en est pris non seulement à des soldats, mais à des civils. Et je pense que dans une guerre, quand c'est soldat contre soldat, c'est ce que veut la guerre. Malheureusement, voilà, il y a des pertes de part et d'autre, mais c'est... Comme lorsqu'on fait un travail, on est soldat et quand on est en guerre, eh ben, malheureusement, il y a des pertes. Mais on ne peut pas s'en prendre aux civils, aux femmes, aux enfants, aux personnes âgées. Et ça, c'est quelque chose qui pour moi, sort de l'entendement. Et c'est dommage que malgré certaines personnalités, on n'arrive toujours pas à reconnaître ce génocide de manière vraiment officielle. Maintenant, je suis... pas kosovar et je suis que d'un côté de la barrière, que je veux ou non. Émotionnellement, je ne peux que prendre parti pour ce pays. Donc, voilà, c'est pour moi difficile, mais ça me donne la chair de poule rien que d'en parler. Mais bon. Je vais traduire ça, tu me fais penser. Je peux juste dire que quand j'ai visité Prekaz la première fois, j'étais avec Driton, mais avec aussi un soldat. Et quand j'ai vu cet homme de plus de 45 ans trembler d'émotion devant Bekim, moi qui découvrais ça, il m'a fallu comprendre en fait comment ça pouvait déclencher autant d'émotions chez quelqu'un. Donc voilà, on m'a expliqué et maintenant je comprends beaucoup mieux ce que j'ai vécu ce jour-là avec eux. Le fait c'est que quand je suis allée à l'école de Prekaz, bashkë me shoqëruesit ka marrë pjesë edhe një luftëtari UÇK-s.
Edhe, thot, kur është afru bekimi ashari, ka filluaj me udridh nga ndjenja, nga emocioni. Edhe pa njoft historinë e prekazit nuk e ka kuptu. Po, kur ka fillu pas taj me kuptu se qka ka ndodh, thot, atëherë kum kuptu se qka mundet me shkaktu një emocion t'il. Përsa i përket pytjes, a e një ndo një rast në gjajshëm me prekozim, për gjigja saj është jo, nuk e një asë një rast ku një familje pothuise e tonë, pothuise për fatë mirë që kanë bjetu disa, zhduket. Gjatë një lufte, është një, thotë, normalisht që luftrat kanë pas humbje të mdhok edhe luftrat tjera, po në këtë formë, një familje me uprek në njërë kaqë të theksume, është diçka jashtëzakonshme. Ajo që ka shumë rëndësi edhe që thekson ona, është se në luftën e Kosovës nuk ka qenë luftë e ushtarit kundër ushtarit, por ka qenë luftë e ushtarve kundër civilve. Edhe kjo, e thotë një shumë qartë, është për mendimin e saj diçka totalisht e pa pranushme. Sepse në rregull thotë që në luftë njerëzit përgatiten edhe ushtarët të armatosin, luftojnë njëri me tjetrin, po në një farë mënyrë thotë është sikur punë e tyne me luftu njëri me tjetrin, sado që nuk është diçka e kënaqshme. Po ndalohet me konventat e vetën civil të dhe... Po ajo që ka vërtet thotë është e papranueshme është që ushtarët të armatosin me i ndëshku civilt e pafajshëm. Grafë mi është diçka e papranueshme. Edhe nuk e kupton Halesad ona qysh nuk pranohet lufta e Kosovës si gjenocid. Thotë ndoshta nuk është krejt e paanshme, sepse kjo realisht lidhjen të fortë ka me komunitetin shqiptar, po me gjithat, thotë edhe pse nuk jam kosovare, nuk e kuptoj qysh nuk është pranu ende gjenocidi që është bo ndaj poplët Kosovës. Është interesant kur jemi të onas, sepse është deputetin kantonin e Gjeneves, e ka i dashërit të papome për njësi shqiptarë, po kemi mandejnë Zvicra dhe ekstremin tjetër, e kemi një dik martë, një eurodeputet që në akuzën për trafikim të organësh dhe bo një gjykat speciale atje. A me ndonë të është kjo që u që keja, jas me ndonë zikurisht, po cilë është përgjigja aksoj në raport me raportin e dikmartit. Po sot e kemi gjykatë speciale dhe gjykuan kërë të UQK-së në gjykatë speciale. Alors, il relève que en face d'une anaroque qui est très proche et qui apprécie énormément la communauté albanaise, nous avons un personnage opposé, Dick Marty, qui dans son rapport accuse l'UCK de traitement d'organes. Donc, comment est-ce que tu pourrais répondre à quelqu'un comme Dick Marty, étant précisé que un tribunal spécial a été créé pour punir les anciens membres de l'UCK suite au rapport de Dick Marty? Alors, j'ai envie de te dire que tu peux déjà lui dire que j'ai été accusé publiquement de soutenir des terroristes de l'UCK. Donc j'ai pu défendre, sauf erreur de ma part, le rapport de ce monsieur a été complètement démenti il y a quelques mois. Donc il n'y a aucune preuve, ce n'est que des suppositions, en tout cas c'est ce que s'en ressortait dernièrement. J'ai pas envie de me prononcer sur le fond de l'histoire parce que j'ai pas les éléments, donc je me permettrai pas, mais en tant que de guerre, je pense qu'il y a des choses horribles qui se sont faites. Est-ce que celles-ci ont eu lieu ou pas? Aujourd'hui, ça n'a pas été prouvé malgré le rapport de ce monsieur. Donc, tant qu'on ne le prouve pas. On a fait ce rapport et Dick Martit est démantelé par la 10 mois. De me dire que c'est de chemin, c'est nous que nuk është kredibël, nuk është i besueshëm, nuk ka kredibilitet. S'ka besueshmëri. E theksoj në fillim që kjo vetë ka qenë akuzume për mbrojtje të terroristëve të luftës.
Për shkak të përkrojës që i ka jap UÇK-s. Saktësisht ka pas. Prej kujt është akuzuar? Prej partive oponente. Prej partisë, prej antarëve të partisë TUDC-s. Non, même pas, même des gens, Edhe njerëzve tjerë, po prej njerëzve të ndryshëm, zviçran, dhe me thonë ka pas artikuj, edhe ka pas... Kjo është akuzu për mbrojtje të terrorizve, gjëja, është akuzu kjo, edhe është e ka mbrojt pozitën e vetë, në atë ku, e ka mbrojt faktin se e mbron UÇK-n edhe vlerat e UÇK-s, dhe me thonë edhe kjo një farloj mënyre, ka qenë si pik e... E sulmeve, absolutisht. Kjo, përveç se thekson se raporti i dikmartit nuk është absolutisht i besushëm dhe nuk sjell provat mjaftushme, e thekson se në çdo luft mundet me pas ngjarje të ndryshme. Po e thot që përderi sa nuk i ka dëshmu dikush që UÇK-ja ka bo gjonat krime, nuk dëshiron me umor me për këto jënë të pabesushme. Qërë një shtu, mësë jem ka rrimë, gëzuar, a ona, falenderi për këto fjallë që po i thu për popullë shqiptarë dhe për UÇK-n. Falenderi shumë, nëse ka mundësi, a ban me marë telefonin pak të anës, a ban me prejkë telefonin pak? Po. Nëse ka mundësi, regjia me u aflu pak të kopertina e telefonit anës, e cila e mban herojnë tonë komtarë Agim Ramadanin. Se edhe që sa kohë ona e mban Agim Ramadanin kështu ofër, kaq ofër, dhe më thonë gjithë kohën i me kërtë portret të shtajt lirisë. Alors, pourquoi et depuis combien de temps? Alors, depuis 2 ans, je pense. Tu as dû vite. Ouais, j'ai été invitée à célébrer donc une de ces commémorations qu'on a chez j'allais dire chez nous. Mais pour que ça, c'est intéressant. E tha që ishte ftuar në një ceremoni për kujtimore, takim Ramadanit, po për theksoj e tha, sikur qyshe kanë zakon me botë të na. Dhe me thonë, e tha të na, sikur me konë pjesë e komunitetin shqiptonë. E jona, të na. Pra ta do shta me përkësi me njëherë. Ke shumë interesant të kjo. Si me thonë, kanë tirë të na më shku. Absolutisht, a qyshe kanë zakon, këto ceremonit, qyshe kanë zakon me i bo të na. Të na. Êshtë shumë interesante. Unë dijet shqiptare, unë dijet pjesë, dhe na të parënojmë si të tilë. E unë të akseptë këmë telë, këmë në Albanë, Zidi. Alors ça, je ne pourrais pas moi le dire. Ça, il faudrait demander au vrai Kosovar albanais s'il me considère comme tel ou pas. Malgré qu'on me demande régulièrement avant l'été si je vais au bled en vacances. Alors, c'est régulièrement, c'est que vous êtes métier intéressant pour Chikuset. Régulièrement, une période de verre, et puis c'est une yardette à Kimeshku. Në Kosovë, sigur me konë diçka edhe ka një shprejje bledë, me thonë vend lindje, atje poshtë, sigur me thonë, a kime shku atje poshtë, regullesht në periud verës e pysin në shumë interesant. Bravo, Ona, që është vendose për Agimin? Alors, je pense que c'est... J'ai évidemment... je ne savais pas qui c'était la première fois qu'on m'a invité... on m'a invité il y a 3 ans, la première fois, à faire partie de la cérémonie. Je ne savais pas qui c'était, j'avoue. J'ai depuis, donc avant d'aller, je dis mais qui est ce monsieur à qui on offre une telle cérémonie pour le remercier de son sacrifice. J'ai rencontré sa femme aussi ce jour-là et quand on découvre, c'est plus qu'un sacrifice parce qu'il a perdu la vie, ça c'est une chose, en tant que soldat, mais au-delà de ça, il a su... trouver les mots pour emmener toute une communauté dans leur pays au moment le plus crucial pour le fonder, pour le défendre et pour le créer. Et je pense que cette force, les mots qu'il a pu trouver lors de ses discours, c'est quelque chose qu'on ne peut pas oublier. Et c'est pas seulement des paroles, il est allé en première ligne sur le terrain. Il n'est pas juste resté aux commandes et il a laissé les autres aller. Et je pense que ça, c'est quelque chose qu'on ne peut pas oublier dans un moment comme le Kosovo vivait à ce moment-là.
Para rreth 3 vitesh, e kanë ftu me shku dhe me thonë një ceremoni për kujtimore për heroin tonë Agim Ramadanin. Në atë rast, ka pas fatin me taku edhe bashortin e zotë një Ramadanit, e cek që para kësoj ceremonie nuk e ka njoft absolutisht historinë as emnin e Agim Ramadanit, në ndërku është interesu për kontributin e ti edhe ka dasht me dit qka ka bo a i zotëni për me u qmu ka qëm edhe tash për vepra e ti. Edhe thot që kur është interesu ma ofër e ka konstatu që Agim Ramadani jo vetëm që e ka jap jetën e ti që është sakrificë shumë e modhe, po i ka gjetë fjallë të duhurna për me i bindë edhe tjerë bashkombasë me shku me bo luften për me kriju edhe me mbrojt shtetin e Kosovës. Edhe është një, edhe për më qithë e trupi edhe mu duke përkësy, edhe kjo duke full, është thët një element shumë i rëndësishëm shumë prekës. Edhe theksen që jo vetëm që i ka gjetë fjallët për me i bin njerëzit që kanë jetu dhe jashtë venit me orën Kosovë dhe me luftu, me u bashku luftës, po plus asoj, a i ka qenë në vine parë të frontit. Nuk ka nejtë mrapa, nuk është vetëm se i ka bin njerëz, po edhe a i ka qenë në vine parë edhe për kretë këto arsye, për kretë këto cilësi, edhe kurajon që ka posa Agim Ramadani është një ndër figurat që e qmanë njërë tjash zakonshme edhe që e tregon pse e mbon në iPhone. Falemderit shumë Ana për këtë fjallë dhe për këtë emocion. Si kur të këshim full, kështë shqiptarë, si kur ti? Il të remersi beaucoup pour ses propos et l'emotion que tu apportes. Il dit si seulement tous les Albanais parlaient comme toi. Mais j'ai ressenti tout ça. Et quand tu as l'impact politique, c'est... Au-delà de ça, c'est le fait d'être parmi vous, de venir ici, de rencontrer les gens que j'ai rencontrés. Alors c'est vrai que je me suis aussi intéressée, mais toutes ces choses-là, je les ai vraiment ressenties. Et je pense que c'est ça peut-être qui fait la différence. Thot që këto që apo i thëm, i kam ndje, duke orë në Kosovë, duke qenë mesin e juj, dhe me thonë mesin e gjithë njerëzve që i ka taku, që ka pas rastin me i taku në Kosovë, këto ndjenja, thot i kam ndje, duke bisedu me njerëzve, dhe kjo është që ma ka jep mundësin edhe mu me pas këtë ndjenja dhe këtë përshtypje. Kalujem tash në një fazë tjetër të bisedes, pak ma... Thojnë të kolegat ma freestyle. Pyte Ana tash të dyrem shumë pak ma shpejt. Ana, kena me informat që Ana, këtë vjenë Kosovë, vozit vetë, shkonë në përvenën ndryshme vetë, sot u konë viti, ka orë për vitis në Prishtinë, në vëdhën i bandë dolevizjet ndryshme vetë, pa kërkan, që shpihu për rrugë në e NATO, Janës, në e ditë. Edhe me medikun jashtë hotelit të më ku plan ditë. Il dit qu'il est informé du fait que quand tu viens ici, tu conduis seul. Il a été informé qu'aujourd'hui tu étais à Viti. Comment tu fais pour ne pas perdre ton chemin Alors, je ne me suis jamais perdue. J'ai été toujours toute seule, à Paye, à Viti, accompagnée. C'est toujours moi qui conduis, n'est-ce pas? Effectivement, nous ne sommes pas en Kosovo. Edhe kësan që qoftë vetëm, qoftë edhe me mu e mutërën, shumicën e rastëve kjo është që vëzitë. Kjo drejton edhe rrugën edhe kështu makinën mirë. Ana, cili qëtet pëllqen ma shumë ti në Kosovë? Kjere la vilë këtë ju emri përshë Kosovë. Ah, këm shu Ana de Prishtina, shumë që ndi o Prishtina. Meno, j'apresi beaucoup, y'a pa vraiment de vilë kë shë prefer. C'est vrai que Prishtina, on y reste plus longtemps. Donc voilà d'où Ana de Prishtina. Mais c'est vrai que Viti, j'apprécie, mais aussi parce qu'une grande majorité de la communauté de Genève vient de là-bas. Donc je pense que j'ai aussi une attirance pour là, parce que c'est de là que je connais le plus de monde. Mais je n'ai pas vraiment de ville que j'apprécie plus. Je connais mieux en fait Prishtina, Viti, parce que c'est là qu'on transite. Mais j'ai eu la chance d'aller de Pej à Prizren ou à Lugova ou à Djakov ou je sais pas. Viti, ma përmenë shpesh, s'ka përdit në Viti kjo.
Çka lidh me vitin këto, ka shumë. Komuniteti shqiptar që i vitis që është shumë prezant në Gjenevë, po, edhe miqësitë që i ka krijuar atje, po, domethënë kur vjen këtu i takon njerëz, është një ndër arsyet pse shkon më shpesh në vitin. Besmirin policin që kena pas më herët në studio këtu, domethënë ka shumë shqiptarë të Sajanës janë në viti. Domethënë vitia për pëlqen më shumë ti? Kjo nuk e thot në atë mënyrë, thot që fillimisht e definon më shumë veten me Prishtinën, sepse okay, kemi një humor që ona është e Prishtinës. Nëse do doj me ja jep pasaportën e Kosovës, vendlindjen e kam Prishtinë. Ndër tjera pse kalon shumë kohë, sa arrim këtu, domethënë rrim në Prishtinë, e një më mirë, po edhe vitin e një frekuenton shpesh. Frekuenton shpesh, edhe është e lidhur me njerëz atë, domethënë krijon lidhje se i frekuenton më shumë ti këto dy qytete. Ku shkojsh në Kosovë e ki mirë, dhe më thonë nuk i më shgëny. Për ndyshe nuk e kona i preferin. Preferinë, caktume. Mirë, ushimi i Kosovës që e hankjo ma shpirësit dhe që i pelqen ma shumëti, edhe që e mermolli ma shumëti. Kere ton plat preferi i si e kë ty konsom le plus? A të le ditu, se sa të problem. Dhe thot në realitet, krejt ushimet qiptare i hanë regullisht dhe i danë. Edhe këtu flia e këtu pite, këti hanë? Krejt. Bravo, tash ti mos me qenë si jetë diaspora jona, tash ti jetë diaspora e jona e Kosovës, ku shkojsh në Zvicër, a kime morë turshia, kësi a merë, a i qënë anë e në... Po ju përgjith nga pa e lonë heq me full, prom ka shëtitëm në përshitore, e po një shitore të mishet, edhe kësh pasu gjokë në e tha, para se me shku në Kosovë pa tjetër, para se me shku në Zvicër pa tjetër, do mi me blesu gjokë. Ama në guzër me morë shumë... Ja, shumë e po dyshtu të kilogramë. I mirë, ha? A ka përbo të djekstin, se janë të në tri loje, është aj djeksti... Est-ce que tu as goûté celui qui est piquant, Eddy? Parce qu'il y a deux, trois sortes de ce jeu. Oui, oui, j'ai goûté les deux, mais je préfère celui qui n'est pas piquant. Et quand quelqu'un dit que Diex ou pas Diex, je préfère un pas Diex. On a... C'est les këngëtarë pour qu'il y a un shqiptar, ou c'est këngëtarë, ou c'est... A déjà musique shqiptare? Bon, je vais montrer le dos du téléphone, j'ose pas lui montrer ma playlist. Po thot t'ja u tregova futrollën e smartphone-e tash, s'po këtëzemi ja u tregu playlistën. Mas mire të shumë playlistën. A banë me po, qëfar muzike për ndëgjon? Ko? Qëri kënë këto, e s'kom për valë ta playlist, du ku? O sa vahë ki t'ju ekutë? U kele ton shantër preferi? Flor? A me vi. Flori Mumajsi, pas në dëshem. Flori Mumajsi, okej. O li montre la playlist. S'apel Albash, të fare? Ala, ala. Që ku e keni playlistën që e nga një... Kër jeni në kjerë me onën, regullisht. Së përmeni se... Full pas kam. Yll Limoni... Flori Mumajesi... Kënkoj ka dhe kësi me qiftelija ka njëherë, kësi të lona... Për ushtarë të UQK-së. Bravo. Oshtë... Këtë muzika që ka për shok tonë është në gjuhën Shqipe, Qifteli, për shama Melinda Ademi, Zemër, Lumi Bi, Lule, Lule. O, prite, ona, prite, prite, ona, prite, bravo, ona. Për ndryshë, ona është edhe biznesmene, ka njësë, ju keni hapë, nëse nuk ka bëj të tërija, ta është se bashku ju motra shqiptarë dhe një qender dëpsimit, bashkëpërni me Shkendën, si po shkojmë punë të atje në Zvicër. Elle dit, si je suis bien informée, vous avez ouvert un centre d'amincissement récemment. Comment ça se passe? Je suis très bien informée, je suis très bien informée, je suis très bien informée. Ça se passe bien, on démarre. Il y a eu beaucoup d'investissements au niveau pour créer un centre qui soit agréable pour les personnes. Et puis, voilà, maintenant on développe, ça fait quelques mois seulement qu'on a ouvert, donc on fait la publicité et puis on espère que les gens soient réceptifs et puis on ait beaucoup de succès. Sot që e kemi hap rishtas, kemi përkushtu shumë rëndësi pajisjeve, në mënyrë që klientët që vinë qendrën të dëpsimit të ndimë vetën sa ma komët, sa ma mirë. Kemi pas, dhe me thonë, shumë punë edhe po mundohemi të bëjë maksimumin që të kemi klienta edhe të jenë të knaqën. Ona, mund tjetë pytja fundit për këtë intervist, qka duhet me bo shqiptarët në Gjenevë me të aksy këtë dashni që ti e ki për ta?
edhe kontributin tënd që ti e ke dhënë për atë komunitet në Zvicër. Que peut faire la communauté albanaise à Genève pour te remercier, pour te donner un retour de tout l'amour et l'affection et le soutien que tu leur offres? Rien qu'ils ne font déjà. Asgjë më shumë se sa ato që bojnë tash. Unë e lutem se ata shqiptarë që janë në Zvicër që ona kur të jetë në zgjedhjet e ardhshme kandidate prapë për deputete, ta votoni se nuk gjoni më të mirë dhe që dashnisë që kemi prej onës nuk e gjejmë shpesh tek njerëzit e tjerë jo shqiptarë. Mundes më japë këtë lirisht? Il invite tous ceux qui nous regardent et qui vivent en Suisse à te voter, à te soutenir, parce qu'ils ne pensent pas que notre communauté pourrait trouver une autre personnalité avec toutes ces qualités que tu as. Merci beaucoup, ça me touche énormément. On ne se connaît pas beaucoup, mais vous avez su, avec peu de temps, je pense, vous avez réussi à cerner qui j'étais et je vous remercie pour ces paroles. Falenderojnë shumë, e thot që edhe pse nuk njiheni që një kod gjatë, për aq pak ko sa njiheni, keni arrit me kuptu se qëfar personi është edhe me kuptu esencën e saj. Edhe është diçka për cilën është shumë falenderuese, për zemërsisht. Mesoj që shpeso që kemi mu njoftë edhe ma gjatë, tash ti je njona prej nesh, je jona dhe do takohemi edhe në Kosovë dhe në Zvicër. Il souhaite que vous rencontriez de nouveau. Një pyetje jashtë këtij muhabeti, a ka qenë herë ndosme shqiptare? Ona, a ka qenë herë ndosme shqiptare? Ka qenë ndosme në Vllad Besmirit. Okej. A ke vallëzu ona? Tu étais invité à mariage, j'ai dit oui au mariage du frère de Bes. A ke vallëzu? A ke kthy? Oui. Mirë. Ai din ta hapa ton ona këta 3-2-1 dhe një mra pa kështu, a keni mësu edhe këtë pjesën shqiptare? Diçka dëm. Me kalvenin mirë, e keni motër këtu, ku e ki tjetërën? Ku e ki tjetërën shqiptare? Tja një sërë isi, ele u të nëtërë sërë. A, tja mra paskenë. Unë e besoj që duhet me shku pak dhe i këtu, se duhet me taplu motërën. Ona, taplu në motërën, se motëra u kujdes për ty bashkë me Besmirin, me policin që është në Zhenev. Misë në ajerë dhe ti motëra e tretash e familjes Sjuj. Mirë se ju gjej. Kështë e thërni anën ju dy motërat? Faktikisht në Shqip ja kemi vu një emën Antigona. Antigona? Antigona, bjemi në juj, se ku ishë. Prishtina. Bjemi në vetë. Prishtina. Antigona, Prishtina. Bravo. A ki qef me morë pasaport Kosovës? Me zhë lato? Po e pretë. Më la promi. A ke apliku? On me l'a promis, mais je dois parler albanais d'abord. Ja kam premtu, po njerë do të mësaj Shqep. Ok, ona, banë me boni marveshje, unë me morë Zvistranet të Shqip, të Kosovës. Est-ce qu'on peut faire un accord? Tu prends le passeport du Kosovo, puis lui, il prend le passeport suisse. J'aimerais pouvoir le faire, mais c'est pas possible. J'ai pas cette, comment on dit, capacité de le faire. Sa t'i kësha pas shumë dëshirë, me ta plëcu këtë dëshirë, po nuk e kam... Atë mundësi. Asun se kam këtë mundësi, po kërëme të presu ty dëshirë me mone pasaportë Kosovës, se ti e mëriton. Dis-moi non plus, je n'ai pas ce pouvoir, mais on va te permettre, on va te donner la possibilité d'avoir le pasaport du Kosovo, parce que tu le mérites vraiment. Merci beaucoup. Nuk të bërë shrejt, a mëna me po pasaportë. Il dit, ça va pas coûter très cher, est-ce qu'on peut... Motra kujdes për juve, motra kujdes, diçka në kasirë në emision, a banë me ma dhonë muti me folë, këtheu kështu pak kënina ka publiku, ka kamera, veç kujdes, hajde, që ke posët? E kam një surprizë për onën, për kretë që ka bëmë për komunitetin shqiptar, e sidomos që e kam si motër matë madhen, e kam një dhuratë që është gjestë, nuk është e madhe, po për mu është shumë e shenjtë. A banë me qilë? Po. A dhe këtu, a banë me nëndi mu pak? Ona, mas pëllëm e shty, edhe ma ndi publikut. A e donë Shqiponien? Shumë, a? Pa më per plëri, a, franshmo se pa drolla. Vendosja. Ja, nisi me kajt. Ju të dyja, vendosja, mos qoj, mos qoj, mos qoj, mos qoj, mos qoj, ta bajnë e mikrofonin. Se të gëllasim.
Lulet mbaj. Lulet mbaj. Tu peux traduire, hein, vous êtes dégueulasse. Ah, bravo. Vendosja. Vendosja Shqiponien. Symbolin ton kombëtar. Sepse çdo 2 muaj, nëse se bëj rezervimin, nuk ma lëshën zyrën për e bëj rezervimin në Kosovë. Kjo është më shqiptore se unë. Oh, prite, on prite. Bravo. Do të kiti stafi jonë që është këtu brenda sallës, sepse s'kemi shumë, por stafi jonë nuk kemi rregullojë pak mirë Shqiponin. Bravo. Çit jam për mikë ose na, pa çit mi bluzë nuk e numërojm që kemi Shqiponin çau. Bravo. Po, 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 ja. Po, shmo. O, vetë njëllë. Ahet, vetë njëllë. E meriton. Këtë më herë ku? No. Tua se apre. Ona, falemdeje që ke qenë në Kosovë, falemdeje që ke qenë në këtë emision. E, shqiptarët ty të janë minjës për këtë atë kontribut dhe këtu fjallë që i the dhe për këtu arjet shpeshta që i banë në Republikën tonë Kosovën. Je mirë sa arën e saharë që ju keni mundësi me konë pjesë e këti komuniteti. Merci beaucoup. Il te remercie. Il te remercie de venir aussi souvent au Kosovo, d'être aussi proche de la communauté albanaise et tu es toujours la bienvenue pour venir ici. Et moi je remercie la communauté de m'avoir accepté, adopté et je cherche un prof pour faire pour apprendre l'albanais. Kjo e falenderoj komunitetin shqiptar që ka pranu. Në mesin e saj dhe është duke kërku një profesor gjuhës për mjë mësu gjuhën Shqipe. Parce que tu peux lui dire que je suis très bavarde et que c'est très, très frustrant pour moi de pas pouvoir parler. Se të gjithë motë, ratë e keni obligim mjë mësu gjuhën Shqipe për një 6 muaj intenziv kështu. Sikur mos të kisha folë frangishtën, në është ta kishë qenë ma letë. Po, unë e flasë frangishtën, kjo e fletë frangishtën, po është ma fështirë, mjë mësu Shqipe. Po e fështirë, po një duhet me harru. E ka pas fjallurin me vete edhe ka punu dhe me tonë në mësu gjuhën Shqipe. Gjuhën Shqipe. Ona, falimdej, motra, falimdej shumë. Ishte knasi që e patem një mësafire të tilë sonte në këtë pjesë të parë të këti emisionit, një deputete e kantonit Gjenevës e dashonu me pas Shqiptarve dhe Kosovës dhe luftës e shajt e UÇK-së. Falimdej shumë të gjithave. Falimdej shumë. Marketing shimi pas pak. Falimdej shumë.